Ha që për ju luën romantikë, së të veç vetë, në gomë fjetjes. Rënit cvitë. Diskutënit ash. Ha hënu apet, hajtë një tonë hongër apet, halalala. Se pranoj që shtu? Asë që shtu. Jo. Një fjallë tjetër duke të i. Në edhe ti qëka tjetër. Të duha shumë. Në në përgjestët se i bënë e pove. Më falë. Shë bëjë më ufëj. Shë bëjë më ufëj. Së të njëra i më që është. Kërës të njëra i. A nëse nuk të leo me më pëjtë qëto vetë. Nuk të leo me më pëjtë vetë. I. Së të leo. A në. A dhe thuj, kamë të përkoshtu ma shumë ty. Kamë të përkoshtu ma shumë. E me tje. Ok, do me ndohem. Ska e nda. Se la banë që të e gërë. Se... Se banë që të e gërë, Leo, të e dinë se për që të punë rëhem. E zëhem. E të e... A për të banë e gërë... O... Ma e... Së ka pëskë... Se më të të përgja? Përgjithin ma vonë. Ur? A të folje, a së të folje, se di.